Thënë këtë, për mendimin tim kjo është gjë e mirë, dhe është një nismë shumë e mirë, sepse e para na jep mundësinë të shikojmë ndoshta me atë shpresën që cilësia e përfaqësuesve, kandidatëve që do zgjidhen, do jetë më e lartë, sepse fillon dhe rritet edhe konkurenca brenda llojit. Dhe e dyta pastaj janë edhe forcat e tjera politike që do jenë të detyruar të ndjekin këtë ritëm edhe të përfshin dhe këta personalitete nga diaspora që kanë, si thua, dëshirën, sepse edhe pjesëmarrja, marrja përsipër të ardhurit dhe të futesh politikës shqiptare, kur je në ca kushte komplet të tjera dhe ku jeton në vende të vërteta demokratike, nuk është e lehtë, është hap i madh, është për të respektuar dhe admiruar, dhe ne ku ta gjejmë që ti kemi këto njerëz në mënyrë që të sjellin, si thua, risi dhe mendime pak ndryshe dhe një të rrisin pak cilësinë e debatit. Ju personalisht do ta kishit bërë këtë zgjedhje, zonja ka që nga Parisi të vinit në Tiranë? Se një formë përfshirje është edhe fakti që flisni për zgjedhjet, jeni e përfshirë edhe kur flitet për të drejtën e votës, për procesin. Unë, si thosh, atë vokacionin tim kam kohë që e bëj vishpesh, jam e angazhuar me këtë pjesën edhe të diasporës në përgjithësi, domethënë me përmes Këshillit Koordinues, po dhe organizmave të tjera. Kjo pjesa e politikës deri tani, domethënë nuk më ka joshur për të vetë, jo sepse se duhet me qenë realist, domethënë nuk mund t'japësh mend dikujt tjetër dhe të vetë pastaj thuash që nuk e bëj. Është më tepër tek pjesa që un kam nisur disa, si më thon, aktivitete, disa angazhime dhe projekte që dua të forcoj dhe pjesën e rinis ose profesionistëve të rinj. Dua që të forcohen institucionet që shteti shqiptar i ka ngritur për diasporën, por që kanë mbetur pak si në pezull, jo ligji, jo kjo, domethënë, dua të luftoj në këtë prizëm që se kështu e shikoj pak të vokacionin tim, është që kur një shtet investon në këtë dhe pa institucionet, sa do të përpiqet diaspora, edhe diaspora e don një, si thosh, një vend ku të jetë gansh, ku të ketë një farë marrëdhënie formale se ashtu funksionon edhe në vendet ku ne jetojmë. Pra, shteti bëhet partner, domethënë nuk bëhet, si thosh, as me të pengu, as me të luftu, as, domethënë, flas për institucionet shtetërore, nuk flas për pjesën politike. Pjesa politike pastaj duhet të kesh, thosh, një bindje politike. Unë, për mua, bindja politike është Shqipëria dhe Shqiptaria, dhe kështu që është çike vështirë kjo pjesë. Por unë jam edhe profesioniste, jam teknike, do të thonë, gjërat që du t'i bëj, i bëj shumë mirë në këtë pjesën, ku ka hapsira. Dua të sjell, ka shumë të rinj, dhe në Francë, profesionist, që po gjallërohen dhe duan të angazhohen, sepse shohin, do të thonë, ca nxitma, i kanë folur për këto agjensinë e diasporës, për institucionet e tjera diasporës, dhe këto janë gjëra që për mendimin tim duan po aq shumë kohë dhe vërtet më han shumë kohë, krahas dhe profesionit që unë kam. Ajsa bëjmë dhe shaka në shtëpi, domethënë, bën rezervim, për shumë dhim qoj, thot, kure ke kohën, thot të lirë, jo me diasporën që të ta blokoj. Po duat them që kam apsira. Edhe të është 5-6 muajsh, mund të thuash. Deri sa ta shohim të realizuar. Zonja, ju ka faleminderit shumë për kohën, ishte kënajsish, për së të ritakojme për sëri, qoftë online? Për të ndjekur, absolutisht. Apo edhe në sezon tonë për të ndjekur si proces, sepse do tjetë hera e parë që do të implementohet, që besoj nuk do të mungojnë as problematikat, as fisit. Ishte kënajsi, faleminderit shumë.